Ndërsa ishte në Berat për të prezantuar kandidatin Kasem Mahmutaj për kryetar të bashkisë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është ndaluar nga qytetarët të shumtë, të cilët kanë shprehur shqetësimet e tyre për gjendjen në të cilën jetojnë, duke filluar që nga emigrimi e deri tek taksat e rritura që po çojnë drejt falimentimit të bizneset e tek pamundësia për të ushqyer fëmijët. Basha u shpreh se për Ramën dhe Metën populli nuk ka dinjitet dhe e konsiderojnë mall që blihet. E pasi marrin votën, u vën laku në fyt, siç u dëshmua këto 2 vjet. Varfëria ka arritur ekstremin. Shumë të rinj bashkëpunëtarët e mi janë drejtuar jashtë vendit edhe është për të ardhur keq. Biznesi jonë ndihet i rrezikuar. Këtë e ofte me garanci të plotë sepse partnerët tanë po kërkojnë të zhvendosin bizneset e tyre në vende të niveleve më të ulta si Kina. Po kam 70 ca 80 sa janë rritur taksat. Un kam një serë taksash dhe nuk di të them që të pak të njëra taksë me shumë dhe të tjera me janë rritur me fjallë. Që të gjitha taksat me fjallë me janë rritur. Ne pa bukë, pa drita, pa gjeve gje. Me fëmi. Dy fëmi në spitale, së ne i kapin me dorë, asë spitale dhe asë jetuan lekë. Në kalem, pa drita, pa bukë, pa gjeve gje. Pa punë. Nuk mund t'ja lëm pengë, të ardhmen tonë, fëmit tanë, zulumit Ramameta. Ka ardhur koha të qojmi të gjithë në këmbë, pa dallim, të djathtë dhe të majtë, e t'i themi ndalë kësaj mënzyre. Ndaj zgjedhjet e 21 qershorit nuk janë e nuk do t'jen kur thjesht dhe vetëm zgjedhje vendore. Ndërkohë, kreu i Partisë Demokratike ka udhëtuar edhe drejt Kuçovës, ku ka prezantuar kandidatin për kryetar të bashkisë atje, Myslym Haxhin. Lideri i opozitës theksoi se dëshpërimi ka kapluar çdo shtëpi, ndërsa pushtetarët pasurohen çdo ditë. Shqipëria e pushtetarëve është Shqipëria e vogël e luksit, e amoralitetit. Është Shqipëria e favorëve për njëri tjetrin. Është Shqipëria e milionave për miqtë. Shqipëria e madhe është Shqipëria e vuajtjes, e dëshpërimit, e të papunëve, e të pamundurve, e fermerëve që shesin baktitë mbetura për të paguar faturat e energjisë. Më pas, Basha ka prezantuar edhe kandidatin e koalicionit të udhëhequr nga Partia Demokratike për kryetar të bashkisë Urës Vajgurore, Bujar Hoxhën. Dyshja Rama Meta, tha Basha, është burimi i çdo fatkeqësie që përjetojnë sot shqiptarët, ndërsa janë përgatitur t'i kthehen zakoneve më të këqija, parave për të bler votën. A do të pranojmë që këtu në Urën Vajgurore, si kudo tjetër në Shqipëri, jo, të vendosin kukulla me emrin Rama Meta të shkruar në padin e tyre? Taksidar që të marrin taksidën e fundit nga shefi juaj. Njerëz që nuk ju pas dorë për ju. Njerëz që nuk duan t'ja dim për ju. Dhe që nuk ndjen asnjë detyrim nda jush. Apo do t'i themi jo. Jo. Me votën tonë. Do t'i themi ndal. Me votën tonë. T'i hapni rrugë shpresës. T'i hapni rrugë të ardhmes. T'i hapni rrugë punës. Punës dhe t'i